Gjencilate, për shëndes, çfarë kanë deklaruar në polici tre personat e shoqëruar? Përshëndetje Sibora, tre persona të shoqëruar në larush këtë të krujes ditën e djeshme si persona që mund të kishin ndjeni apo informacione në lidhje me autorët që qëlluan me breshëri armësh në drejtim të banesës dhe në drejtim të objektivit të tyre Gentian Bejtjes, por që në fakt mbeti i vrarë hunatit i 29-veçari Ramazan Sino dhe ju plagosën dy fëmijët e mitur. Ata janë liruar tashmë nga policia e krujës, konkretisht dy vëllezërit Bami, Durim dhe Valter Bami, si dhe i njohuri tyre Marklen Haka. Të trekta persona janë marrë në pyetje gjatë ditës së djeshme, gjatë gjithë pas ditës së djeshme nga ana e grupit hetimor për të sqaruar nëse kanë pasur apo jo informacione që do t'ju vlenin grupit hetimor në lidhje me identifikimin e autorëve. Në fakt, duke ju referuar edhe burimeve nga grupi hetimor, mësohet se pikërisht dëshmitë e tyre, të cilët janë marrë veç mas njëri tjetrit në pyetje dhe për disa orë ndjes dhe për disa orë me radhë me nga njëri tjetri, në fakt nuk e kanë ndihmuar grupin hetimor për dëshmitë që ata kanë dhënë. Ata kanë mohuar që të kenë sigurisht lidhje, edhe pse policia nuk i ka marrë si të dyshuar, por si persona që mund të kishin informacione për këtë ngjarje, nuk i kanë ndihmuar dëshmitë e tyre grupin hetimor, po ashtu ata kanë mohuar që jo vetëm të kishin informacione për këtë ngjarje, por edhe kanë mohuar të kenë konflikte me Gentian Bejtja që është dhe objektivi i këtij atentatit. Edhe pse që në krye të herës grupi hetimor ka dyshuar se mes tyre ka një rivalitet kryesisht për shkak të disa mosmarrëveshjeve që kanë pasur më para, konkretisht Gentian Bejtja dhe Durim Bami. Ndërkohë që Gentian Bejtja, objektivi që i shpëtoi këtij atentati që ju plagosën dy fëmijët e mitur, njëri prej të cilëve 13 vjeç, vijon të ndodhet në spitalin e traumës në gjendje të rëndë shëndetësore, por edhe këto plumba i morën jetën 29-vjeçarit Ramazan Sino, që është kunati i tij, vëllai i gruas, në fakt janë dëshmi të cilat nuk i kanë ardhur në ndihmë grupit hetimor. Nga ana tjetër, nuk është marrë ende në pyetje edhe Gentian Bejtja, dëshmia e të cilit në fakt pritet të hedhë më shumë dritë, mund të themi, mbi këtë atentat, atentati i tretë i cili ai shpëton që prej vitit 2016, ku në 2016-ën u vendos lënd plasës se na automjetin e ti. Gjesila, ndjesë që të ndërpres, po për të asharuar pak edhe këtë pjesë, edhe vetë Gentian Bejtja është i plagosur dhe ndodhet në spital, përveç dy fëmijëve të mitur. Në fakt, nuk është i plagosur Gentian Bejtja, është personi cili i ka shpëtuar plumbave, duke qënë se janë vetëm dy fëmijët e ti të mitur tashmë të katër këta personat, Gentian Bejtja, kunati ti që mbeti viktimë në këtë ngjarje dhe dy fëmijët e mitur të Bejtjas, sa po ishin këthyër në banesën e familjes Bejtja në larush të krujes, aty ku sa po kishin vetëm pak minuta që kishin zbritur nga automjeti dhe me herë u hasën në breshërinë e plumbave. Po, tani do të pyes për shkak të gjendjes shëndetësore të fëmijëve dhe duke qenë se Gentiani u ndodhet pranë, nuk është marrë dëshmia e tij? Pikërisht, vetëm për këtë arsye, grupi hetimor ka dashur ta marrë që ditën e djeshme Gentian Bejtjan, por dhe të afërmit e tjerë në pyetje, por ai dhe familjarët e tjerë nuk janë marrë në pyetje nga grupi hetimor, përsa i përket të gjithë dinamikës se si ka ndodhur kjo ngjarje, pse deri më tani janë paktën vetëm 10 persona gjatë gjithë ditës së djeshme dhe në orët e para të mëngjesit të sotëm, kanë qenë 10 persona të paktën që janë marrë në pyetje nga grupi hetimor, kryesisht dëshmitar dhe banor të zonës. Njëri prej të cilëve ka qenë edhe i afër me familjes Bejtja që ka shpjeguar dinamikën, mund të themi, se si ka ndodhur kjo ngjarje, por si pas ti, jo se kishte parë diçka fikse nga autorët, por vetëm një hije për shkak edhe të errësirës. A i ka pohuar një nga dëshmitarët, mund të themi që është marrë në pyetje nga grupi hetimor, ka pohuar se ka dëgjuar fillimisht disa të shtona dhe më pas ka dalë në oborin duke qenë se banesa e Gentian Bejtjas me këtë dëshmitar janë përballë, mund të themi, dhe shumë pranë njëra tjetrës, ka dalë në oborin e kësaj banese, ai ka pohuar se nuk ka parë
diçka apo persona të cilët mund të shquante si fytyra kush ishin këta autor nëse kanë qenë apo jo të maskuar, kjo për shkak jo vetëm të errësirës, por dhe largësisë që ndodheshin autorët me banesën e këtij dëshmitari, por ka pohuar se pasi ka dëgjuar më shumë se 20 shtona në momentet e para, për disa sekonda ka qenë një qetësi totale ka pohuar ai dhe autorët kanë qelluar sërish me disa të shtëna arme. Dhe kjo ka ngritur dhe dyshimet e policisë, autorët kanë pasur informacionin më të sakt, më të themi, për lëvizjet e objektivit të tyre, duke qenë se Betja kishte vetëm 4 ditë që ishte 4-5 ditët e fundit që ishte kthyer nga jashtë territorit shqiptar, pasi ishte zyrtarisht sipas burimeve të policisë, më është konfirmuar se nëpërmjet sistemit TIMS ai nuk rezulton i regjistruar në sistemin TIMS që 5 ditët e fundit të ketë hyrë brenda territorit shqiptar, çka dyshohet që të ketë. Ku jetonte Getjan Betja para se të kthehej në Shqipëri? Nga... Dhe prej sa kohë gjencila? Ai ka kërkuar nga të dhëna që kemi mundur siguron, ka kërkuar azil në disa vende të ndryshme si Norvegji, Suedi dhe në disa vende tjera, vende të cilat i është refuzuar. Nuk dihet saktësisht se ku ka qenë vendi fiks herën e fundit ku ai ka jetuar apo ku jetonte, por nga të dhëna që policia ka siguruar në dy ditët e fundit, dje dhe mëngjesin e sotëm, për shkak të hetimeve që po kryen për identifikimin e autorëve, ka zbuluar se në 4-5 ditët e fundit Betja ishte kthyer nga jashtë territorit shqiptar dhe kjo ka ngritur dhe ka përforcuar më së shumti dyshimet e policisë se ai është ndjekur nga autorët e kësaj ngjarje. Edhe një pyetje të fundit, po. I ka shpëtuar plumb duke mos u lënduar. Tani, marë parasysh edhe nga fatkesisht nga ndodhive të më parshme të këtyre atentateve që ndodhin rëndom në përmjet të organizatave kriminale apo personave që janë të implikuar në të tila çështje, të kronikës, flas. Kur është e pa mundu për gjetur objektivin, do njëherë qëllohen apo eliminohen familjarët në shenjë hakëmarrje. Tani, marë parasysh nga rasti i ditës së djeshme, kur nuk kanë kursyer as fëmijët, po kanë qëlluar me breshëri Kalashnikovi dhe çfarë familjarësh kanë qenë aty pranë duke e goditur me qëllim ndoshta eliminimin e të gjithëve, nuk e di se çfarë kanë pasur në mendje, por për të kuptuar që ka qenë ky ndoshta çfarë mund të thonë policët ose ekspertët për këtë pjesë, për të eliminuar këdo familjar, se po të kishte qenë objektivi vetëm Gentiani, ndoshta mund të kishin pasur rastin për një prit diku tjetër ku ai mund të ishte i vetëm. Pritet për të parë në fakt se cila do të jetë edhe dinamika e radhës që do të zbardhë edhe grupi hetimor për këtë ngjarje, duke qenë se në fakt duket sikur autorët me vërtetë kanë ndjekur më së miri lëvizjet e objektivit, por duket sikur nuk kanë pas informacion se bëhej fjalë edhe për fëmijë të cilët ndodheshin në automjet. Por në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje, kanë qenë vetëm këta 4 persona, kurse personat e tjerë familjar të Gentian Betjas ndodheshin brenda banesës, kryesisht bashkëshortja apo të njohur të tij. Dhe duket se autorët nuk kanë kursyer për të eliminuar objektivin e tyre dhe duket se e njëjta dorë apo të njëjtët persona që kanë dashur të eliminojnë apo të vrasin edhe më herë Gentian Betjan, duket se dhe këtë herë nuk kanë kursyer nëse pranë tij ndodheshin dy fëmijët e mitur apo persona të tjerë të njohur dhe familjar të tij. Gjithsesi, faleminderit, dhe nëse ka detajet e reja, po. Është për shkak kjo, ajo që doja të shtoja është kjo për shkak të errësirës që ndodhej në këtë zonë, duke qenë se aty është sekuestruar nga ana e grupit hetimor vetëm një kamerë sigurie, që është kamerë e banesës së Gentian Betjas, por për shkak të largësisë, por edhe për shkak të errësirës që ndodhej në këtë zonë, nuk është mundur të fiksohet asnjë nga lëvizjet e autorit dhe momenti kur është qelluar me breshëri të tyre. As kjo kamerë nuk e ka ndihmuar grupin hetimor, po ashtu njëkohësisht edhe autorët që fillimisht kanë lënë automjetin e tyre të parkuar që më pas e dogjën në vetëm pak minuta larg vendit të ngjarjes, konkretisht në Larush ku ndodhi kjo ngjarje dhe më pas mjeti u gjet i djegur në tapiz. Në fakt, fillimisht automjetin tip Golf ata i cili rezultoi se ishte i vjedhur dhe në shumicën e këtyre ngjarjeve të rënda kriminale, por të këtyre vrasjeve ndodh e njëjta skenë që automjetet janë të vjedhura dhe pikërisht ky automjet është lënë nga skema që ka rindërtuar grupi hetimor në ngjarje. Ky automjet është lënë disa metra larg banesës së Betjas dhe më pas janë afruar në këmbë dhe pritet që do një
gabimi mund që mund themi autorëve të kësaj ngjarje mund të çojë në identifikimin e tyre. Por deri më tani, policia nuk ka prova të mjaftueshme mund themi që do t'i ndihmojë në identifikimin e tyre. E vetmja mundësi është po ashtu edhe gzhojat, por edhe tre automatikët që janë sekuestruar në mjetin që u gjeti tjekur në tapiz, që janë tashmë në duart e ekspertëve në laborator në policisë shkencore për të parë nëse janë përdorur të treja këto armë në këtë ngjarje apo janë përdorur edhe në ngjarje të tjera kriminale. Gjensila, faleminderit.